Këtë momente jam me zotin Arben Dervishi, sekretari përgjithshëm i shoqatës së ndërtuesve, për të folur pak më gjërësisht për cilësinë e ndërtimeve, si shfaqjet e ardhmja dhe cilat mund të jenë problemet aktuale. Ju falenderoj për këtë intervistë, zoti Dervishi. Në fakt, pas 2019-s, ku gjithë u friksuam për efektet e tërmetit tragjik për një pjesë, u premtua se do të ndërtojë me cilësi më të lartë dhe sipas Eurokodit. Në radhë të parë, për ta sqaruar pak termin për publikun dhe sa po zbatohet në praktikë realisht. Shiko, për sa përket sqarimit të Eurokodit, nuk është një Eurokod, por janë disa Eurokode dhe quhen Eurokodet strukturore, të cilët normojnë projektimin dhe zbatimin e punimeve në Europë. Ne si vend kandidat kemi bërë hapa përpara, por jemi mbrapa me miratimin e tyre. Vetëm një pjesë e Eurokodeve janë miratuar, pjesa tjetër nuk janë standarde në fuqi në Republikën e Shqipërisë. E mira është dhe shoqata e ka ngritur që në datën e parë të krijimit të saj që ne duhet të adaptojmë norma që janë të standardit europian dhe kërkesa e parë ka qenë adaptimi Eurokodeve, pra kthimi i këtyre nga kode të cilët çdo inxhinier mundet i realizojë fakultativ në kode detyrues, sepse Eurokodi në fundit është një kod i cili krijon siguri, pra jep siguri në projektimin dhe zbatimin e punimeve të ndërtimit, cakton standarde. Ne për hir të vërtetës kemi kode të cilat datojnë 10 vjetra. Pra kodet në Shqipëri që janë në fuqi fillojnë që nga vitet 70 deri te 89. Dhe që zbatohen, no? Dhe që janë të detyrueshëm zbatohen. Janë detyrueshëm dhe janë standarde. Nëse ne duam të fillojmë të rrisim sigurinë e gjitha, patjetër duhet të vendosim standarde. Standardi na cakton ato dyshemen në të cilën ne duhet mbështetemi dhe pastaj çdo gjë mbi sipër ka të bëjë me sigurinë e objektit, pra objektet janë më të sigurta. Nëse mund të përkthejmë pak më të kuptueshme për ata që na ndjekin, cilat janë të miratuara nga Eurokodët që ju keni prezantuar dhe cilat ende mbeten pezulla dhe janë miratuar Eurokodet që kanë bëjnë me ngarkesat, janë me strukturat, por nuk është miratuar dhe nuk ka hyrë në fuqi të plot Eurokodi numër 8, i cili është mbi projektimin antisizmik të godinave. Ky Eurokod është shumë i rëndësishëm. Në rastin kur atë tërmeti ka qenë një nismë e shoqatës dhe inxhinierëve që si standard për objektet që ishin dëmtuar dhe do të riparoheshin të përdore Eurokodi 8.3, por ka një miratim të pjesshëm, pra u la në vendimin e qeverisë që standardi do të ishte Eurokodi 8.3, pjesa 3, ndërkohë që duhet të miratohet pjesa 1, 2 e me radhë, sepse janë përkthyer, janë bërë nga ana shtetit shqiptar, por duhet të shfuqizohen, duhet një vendim qeveri i cili shfuqizon kodet e vetra dhe lën fuqi këto kodet europiane, cilët do e rrisin akoma më tepër sigurinë. Jo se ne sot nuk kemi objekte të sigurta. Në përgjithësi, objektet që projektohen me një projektues i cili ka një eksperiencë, mbështeten të tërë tek Eurokodi 8, por nuk është e domosdoshme. Ka projektues të cilët nuk janë familiarizuar me këto kode dhe projektojnë me kodin që është fuqi, por ai nuk është se është jashtë ligjit, ai është brenda ligjit kur projekton, por natyrisht që ka një diferencë në aspektin e sigurisë që jep kodi që kemi pasur ne, i cili kuptohet pasironte, ai ishte 89, pasironte atë nivel zhvillimi që kishte vendi jon, dhe ndryshe është Eurokodi i cili gjithmonë edhe ndryshon dhe pasiron nivelin e sigurisë ose nivelin e zhvillimit ekonomik të komunitetit europian. Nëse krahasojmë të dy Eurokodet, sa përballonte i pari sa i takon lëkundjeve sismike dhe sa përballon i dytë? Nëse krahasojmë kodin shqiptar me kodin europian, natyrisht që kodi europian i jep siguri më të lartë, që mund të lëvizi deri në 50% krahasuar me kodin shqiptar, sepse ai ka arritur standarde. Domethënë, të gjitha kodet tek e fundit kanë detyrë të parandalojnë. Pra, në sa më i pasur të jetë shteti, aq më të mëdha i ka standardet dhe aq më shumë parandalon. Kurse kur kemi të bëjmë me shtetet e varfër, natyrisht ai thotë, kur të ndodhi ngjarja, unë do paguaj, por nuk e parandaloj. Dhe ne këtë do të synojmë. Shteti jonë do të synojë që ne do të jemi te parandalimi, pra që kur të ndodhi tërmeti, objektet ta përballojnë atë tërmet dhe jo shteti të nxjerrë lek për të
riparuar apo për të zhdëmtuar apo për të ndërtuar që në fakt kosto shkonte më shumë se sa po varet marrja për aprake masave në këtë formë. Keni parasysh tërmeti është një ngjarje e rrallë, nuk është një ngjarje që ndodh për ditë. Dhe ka një probabilitet për tërmetin që mund të ndodhi dhe natyrisht që ne nuk mund të bëjmë godina që do të rezistojnë tërmetit pa pësuar dëmtime. Por ajo që ne do të projektojmë është që godina në radhë të parë duhet të jetë e sigurt, duhet të ruaj jetën e njerëzve dhe ato dëmtime që mund ndodhin në godinë të jenë plotësisht të riparueshme. Këtë është standardi. Godina që nuk dëmtojnë fare nga tërmeti është e pamundur sepse ne nuk e dimë se si vjen tërmeti. Nga mira tërmeti që kemi parë, asnjëri nuk i ngjan tjetrit. Absolutisht. Thjesht për t'i paraprirë pak rrezikut të madh. Sa përqind e pallateve që po ngrihen sot janë vërtet rezistent ndaj tërmetit? Mund t'i ndajmë në përqindje? Shiko, sot ajo që po vërejmë ne po vërejmë që po ndërtojmë pallate, të cilët kryesisht janë godina të larta. Dhe në këto godinat e larta, natyrisht edhe investitorët, edhe shteti kërkojnë që të ketë projektues të nivelet të larta. Dhe këto objekte, të cilët po ndërtojnë kulla e gjëra, janë më së sigurt sepse standardet që po zbatohen janë standardet të nivelit evropian, pavarësisht se nuk janë ende në fuqi. Ajo që ne kemi kërkuar është duhet të jenë të detyrueshme për çdo, jo të lihen në mënyrë fakultative për çdo person. Dhe objektet të cilët thash kanë një projektues, patjetër që janë objekte të sigurta. Por kjo ka të bëjë me anën e projektimit, sepse ka disa faza objekti, nuk ka vetëm pjesë të projektimit, ka zbatimit, ka kontrollit e gjitha. Por objektet e mëdha në përgjithësi, domethënë në masën më të madhe, kur zbatohen të tëra rregullat, janë objekte shumë të sigurta. Sa përqind mund të jenë të rrezikshme? Shiko, problemi i madh që ne vumre edhe kur tërmeti i 2019-s ishin kryesisht ndërtimet në zonat informale, të cilat kryesisht ishin bërë pa projekte ose me ustallar. Dhe në atë rast, aty ne jemi vulnerabël ka shi tërmetit. Plus që me ndryshimin e normave që kanë bërë, ose me ndryshimin e hartës sismike, natyrisht që shumë objekte, sidomos objekte vjetë në cilët është ndërhyrë, ose objektet që janë modifikuar gjatë kohës, ato janë objekte të cilët shfaqen një lloj vulnerabiliteti për rastin e veprimit tërmetit. Po të jemi të qartë, që për të qetësuar dhe njerëzit, në të gjitha tërmetet, historiku tërmeteve që kanë ndodhur dhe në Shqipëri dhe në botë, objektet që mund të jenë shumë të rrezikuara janë në mas 2-3%. Nuk janë. Por njerëzit duhet ta kuptojnë që kur projektohet me qëllim kryesor është ruajtja e jetës së njerëzve. Dhe objekti mund të dëmtohet, mund të ketë dëmtime të lehta dhe riparohet. Nuk mos presi njerëzit që jo të shëmbet e gjithë godina apo të ketë fatalitete të tilla. Boll që ai të jetë një objekt i cili mund të riparohet me mjete monetare të vogla dhe të bëhet i sigurt.